Përshëndetje shikues të nderuar nga Studio 3 Radio Televizionit të Maqedonisë, nga ku po transmetojmë emisionin e drejtë për drejtë debativo politik argument. Kriza politike në Maqedoni pothuajse ka arritur në pikën e vlimit. Shpallja e zgjedhjeve të panakohshme parlamentare për 5 qershor, vendimi presidentit Ivanov për abolim dhe organizimi i protestave dhe kundër protestave në te mase ka elektrizuar situatën politike në vend. Dhe derisa Partia Maqedonase në pushtet, VMRO-DPMNE, po përgatitet për zgjedhjet e parakohshme të 5 qershorit, opozita Maqedonase të njëjtat ka paralajmëruar se do t'i bojkotoj, ndërsa partitë politike shqiptare ende zyrtarisht nuk kanë dalur me qëndrim se a do të marrin pjesë në to. Kriza politike që ka për masa të një destabilizimi të sigurisë jo vetëm në Maqedoni, por edhe në rajon, ka riaktivizuar faktorin ndërkombëtar i cili të premten në vjen të Austrisë ka ftuar 4 liderët e partive politike në nshkruese të marveshjes së përgjinës për t'i ullur në tryezën e bisedimeve. Për krizën politike dhe rrugdaljen e mundshme nga e njëta, sonte në argument do të bashkëbisedoj me panelistët e mi dhe tuaj, profesorët universitarë. Profesor Dr. Besa Arifi, Profesor Dr. Ymer Ismaili dhe Profesor Dr. Hasan Jashari. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në argument. Fillimisht bisedën me që profesoreshën Besa e kemi të gjinisë femërore të vetme në panelin e sontëm, do ta filloj me profesoreshën Besa. Edhe një vit e gjysëm pas krizës, kur të gjithë pritnim që sa do pak do të dalim nga ky vorbu politik në të cilin gjendet Maqedonia, ne po thuaj se po gjendemi edhe në një krizë edhe më të thellë politike. A mund të thuhet në këto momente se nga po shkon Maqedonia? Arsyeja se pse gjendemi në këtë krizë që është ditur nga të gjithë, domethënë unë mendoj se qëndron në faktin që ne e injorojmë, domethënë injorojmë mënyrën e zgjedhjes së të njëjtës. Zgjedhja e kësaj krize do të shkojë vetëm në qoftë se do të ketë një zgjedhje të mirëfillt juridike dhe bartje të përgjegjësisë penale për të gjitha veprat penale për të cilat janë akuzuar njerëz të caktuar, dhe pa një zgjedhje të tillë nuk do të ketë edhe zgjedhje politike. Por me qëllim kjo gjë injorohet nga ky pushtet dhe prandaj kriza politike vazhdon dhe do të vazhdojë edhe më tej derisa nuk gjendet një zgjedhje e mirëfillt juridike. Kjo është arsyeja sipas meje. Profesor Ymer, kur të gjithë pritnim edhe ndoshta edhe anulimin e mundshëm të zgjedhjeve të parankohshme parlamentare për të përmbushur kushtet të cilat i kërkonin pjesëmarrësit në garën parlamentare, u bë shpallja e zgjedhjeve të parakoshme nga ana e kryetarit të parlamentit Veljanovski. A mendoni, a vlerësoni se mu shpallja e këtyre zgjedhjeve edhe thelloi edhe më tepër krizën politike dhe futi një huti në opinion? Kjo është vetëm një segment, do më thonë, vendimi që zgjedhjet të mbahen në datën e paracaktuar që më parë, por në fakt është pritur që një reagim nga ana e opozitës do të jetë i kësaj natyre që po ndodh. Sepse Maqedonia si shoqëri në përgjithësi kalon tri faza të rënda, cilat ne ndjejmë muaj, ndoshta vite me radhë, duke u kthyer nga pas. Veçanërisht këtë vitin e fundit kur filluan të quajnë bombat, kur u paralajmërua domethënë mënyra se si është qeverisur ky shtet dhe kjo shoqëri në 10 vitet e fundit. Këtu për mendimin tim filloi kriza morale që është e para, pastaj kjo krizë kaloi në krizë politike, dhe zgjidhja e vetme për mendimin tim është ajo që paralajmërohet që tani mund të jetë një kul i gjithë kësaj, është një zgjidhje krizës me norma juridike. Të gjithë përbërësit politik të flasë për klasat politike, nuk i quaj elita politike se nuk e meritojnë të quash elita politike, sepse kjo sjellje le shumë për të dëshiruar si klasë politike, dhe takimi i fundit në vjen si paralajmërim është që në fund të kësaj katrahurën, kësaj anarkie totale, të ketë një zgjidhje cila do të jetë në rend të parë në interes të vetë shoqërisë, shtetit, i quajtur Republika Maqedonisë, pastaj të jetë edhe në interes të qytetarëve në përgjithësi dhe në rend të tretë të jetë në interesin e partive, sepse këtë problem, këtë traumë që i sillin shoqërisë edhe maqedonëse edhe shqiptare, Maqedonia kanë bërë klasat politike. Në një situatë kur i gjithë spektri politik për rreth nesh është i brengosur për atë çfarë po ndodh ne, a ne
nuk jemi të vetëdijshëm për asë përndodhë, atëherë natyrisht I domosdoshëm është ndikimi I faktorit ndërkombëtar. Unë besoj në vlerat amerikane dhe europiane për gjetjen e kësaj zgjidhje, sepse e përsërisë edhe një herë, këto njerëz si nomenklaturë nuk kanë dëshmuar aftësi për të menaxhuar një shtet. Veçanërisht këtu mendoj për faljen maqedonase, e cila me shtetin sillen sikur shteti I Republikës së Maqedonisë është një pronë që ka trashëguar nga virra apo nga virri dhe e trajton atë në mënyrën më të papërgjeshme të mundshme. Ata nuk kanë vetëdije për shtetin, por tentojnë që shtetin ta lidhin me partinë. Dhe këtu fillojnë ato të quaj fërkimet e mëdha, konfliktet e mëdha që tani vetëm janë latente, por në të ardhmen nuk mund të parashohim se si mund të jetë. Profesor Janshari, a u menaxhua, si sot dhe profesori, nga klasa politike në mënyrë të duhur kriza politike dhe a pritesh se dhe kjo do të na ndodhë në fund të muaj prill dhe në fillim të një fushate parazgjedhore të them? Natyrisht se punët nuk janë menaxhuar mirë dhe si rjedhimi asaj kemi këtë situatë që e kemi tani. Dhe mund të flasim për një krizë të përgjithshme, e cila një farforme është indikuar ka një numër I madh I faktorëve ekstern edhe faktorëve të mbrendshëm. Mirëpo, unë mendoj se faji kryesor I partive politike në Maqedoni është nga jo se ata nisën tash me një kaos kush cilin do ta mund. Në atë filozofem, do të thotë, në atë luft, në atë përbalje, kush cilin do të mund, ati nuk ka fitimtar. Edhe tani kemi artë në atë situatë në ku tërhiqen litarin, herë gjatës, herë mbajtës, herë ndojnë forës politike me ndonë se ja këtë jafë, unë e bënë këtë, e zbulova, e shpala këtë, edhe një farforme, ja e sulmova kundërshtarin, javën tjetër, radikalizohen gjërat dhe partia tjetër, vinë në një avantaj, ashtu të themi kushtimisht, dhe kjo është si rjedhimi asaj se partit politike të cilët kanë më tepër deputet në parlament dhe që janë bardhëse të procese politike këtu në Maqedoni, VMRO dhe Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë, e kanë humbë kredibilitetin e tyre. Sidomos partit qeveritare dhe një fërforme E gjithë kjo krizë në të cilën tash ne notojmë, ka të bëjë me humbjen e kredibilitetit. Ne dim nga teoria shkencore, nga praktike shoqërore, se socializmi ra atëherë kur e humbi kredibilitetin, do të thotë në masat e gjëra populore. Dhe tani ma, sa që kalon koha, ne vërtetohemi në atë se VMRO dhe BDI një farforme kanë humbë kredibilitetin dhe tani duhet të kemi zgjidhjen e situatës. Mirë po, tash atë që përmendëm si aspekt juridik I krizës, ajo ka edhe çmimin e vetë. Natyrisht se njerëzit të cilët një farforme kanë bë krime, ata duhet të përgjigjen. Dhe e gjithë ajo, të përgjigjem në pyetjen tuaj, është keq menaxhuar. Dhe në të ardhme nuk duhet të presim edhe punë më të menshme, thotë se keq menaxhimi do sjell edhe ja konfliktet e kontrolluara si që I shofim tani, që ka rreziqe që një ditë të kemi edhe përplasje në mes të grupacioneve të njërës partije dhe grupacioneve të partive tjera, gjë që do të jetë shumë e dëmshme dhe do të ketë çmimin e vetë. Zonja Arifi, duke pasur gjithë një parasysh këtë katrahur politikën e të cilin gjendet vendi, a mund ne të flasim dhe a mund ne të presim që zgjedhjet parlamentare të mbanë me 5 qershor? Po, shkoni, tani ajo është një çështje tërësisht politike, aty ka një marrëveshje politike, do me thënë e cila unë nënshkrua, që është marrëveshja e përzhinës dhe për të cilën u dakorduan, të e cila u dakorduan për më tepër gjërat të cilat duhet të shtjellohen edhe të implementohen në mënyrë që të dilet nga kriza politike. Mirë po, fatkeqësisht, ajo që ndodhë në realitet është se prej të gjitha pikave kyqe të kësaj marrëveshjeje, gjithmonë insistohet vetëm në datën e zgjedhjeve. Njëherë insistuan në datën e prillit, pastaj ajo datë u zhvendos pak sa deri me 5 qershor, mirë po përshtypja që krijohet është ajo se faktikisht nuk ka ndonjë ecje të vërtet për para për të dalë nga kriza, për shkak se ecja do të ishte që organi kryesor I krijuar nga kjo marrëveshje, që është prokuroria
speciale publike të mund të punoj dhe të nxjerr këtë zgjedhjen juridike të cilën të gjithë kërkojnë dhe më së tepërmi shoqëria në të cilën jetojmë. Kështu që ajo nuk u implementua në kuptimin e asaj që kishte shumë probleme gjatë implementimit të saj. Si organ u krijua, mirë po pati shumë sabotime të ndryshme dhe kjo e fundi që ndodhi me presidentin Ivanov ishte kulmi i sabotimit të punës së prokurorisë publike speciale. Në kushtet të tilla kur nuk u bë asnjëra nga reformat të cilat u parapan me marrëveshjen e përzhinës dhe mbi të gjitha nuk u gjet kjo zgjidhje juridike e cila ishte shumë kërkuar dhe shumë pritur, nuk u bën reforma të tjera të cilat mbetën përgjys në mediume dhe kështu me radhë, është e pa bazë që të insistohet në datë për shkak se qëllimi i asaj marrëveshjes nuk ishte që të ketë vetëm një zhvillim formal të ngjarjes dhe një përparim formal të punëve, po që të ketë një përparim esencial të krejt kësaj. Profesor Ymer, a mund të kenë legitimitet zgjedhjet pa përmbushjen e kushteve kryesore që dalin nga marrëveshja e përzhinës? Se këtu është edhe poenta e opozitës Macedonase që thotë se pa rregullimin e çështjeve të mediave, pastrimin e listës të mirëfillt zgjedhore dhe ndarjen e partisë nga institucionet shtetërore nuk mund të presim zgjedhje. Dhe këto nuk u plotësuan dhe prapë se prapë u shpallën zgjedhjet. Sa ato mund të jenë kredibile? Kjo flet për papërgjegjësinë e atyre që në fakt vite me radhe kanë kapur shtetin. Kjo tentativë ose kjo tendencë e tyre në fakt në mënyrë të vetëdijshme apo të pavetëdijshme ata dëshirojnë një problem ta zgjidhin duke krijuar një problem tjetër. Dhe këtu nuk ka zgjidhje. Nëse ti zëvendëson një problem me një problem tjetër, ti nuk e bën zgjidhje, as zgjedhje. Kjo për mua është një koncept i natyrshëm i politikanëve pa përgjegjshëm kryesisht të VMRO dhe PMNE-s, sepse e gjithë kjo krizë, në fakt Maqedonia është në krizë që 25 vjet, 26, për kur është pavarësuar është krizë, po tani duket që kriza është filluar aq thellë sa që është në pikpyetje mbijetesa e vetë shtetit dhe vetë shoqërisë, e cila nuk vjen nga jashtë, po vjen nga faktorët e brendshëm. Edhe vjen jo nga shqiptarët që ishin kujdestar të rrezikshmërisë për të shtet, po vjen nga vetë Maqedonis dhe atë vjen nga dy partitë politike Maqedonis dhe cilat në esencë kanë problemi substanciale e para për identifikimin e shtetit dhe etnisë, për që është një temë tjetër ndoshta mund të diskutojmë. Por kjo reflektohet edhe në këtë problem që po flasim ne, e sonte. Çfarë zgjedhje do jenë ato në të cilat opozita nuk merë pjesë? Për kë janë ato zgjedhje atëherë? Aq më shumë, e drejta dhe e vërteta është në anën e opozitës, nëse këto zgjedhje bëhen sa për të përforcuar apo edhe një herë për të vërtetuar pushtetin atyre që tani më janë në pushtet. Këto zgjedhje duhet të japin një mesazh që ky shtet din të funksionojë në mënyrë normale. Një ndër normalitetet kryesore është pastrimi i listës. Pastrim listës zgjedhore ideali nuk ka askund në botë. Por nëse ndërkombëtarët e vërtetojnë që këtu ka manipulim zgjedhor dhe ka ndodhur në zgjedhjet e kaluara, kjo do të thotë që kjo është problemi krucial i cili kërkon zgjidhje. Dhe kjo zgjidhje nuk bëhet vetëm me ngutë dhe me anë formale. I ka shpallur zgjedhjet kryetari i kuvendit, po anë çka se i ka shpallur? Ai moti ko me gjithë parlamentin që e përfaqëson e ka humbur anën legjitime të pushtetit. Ata përpiqen të mbajnë anën legaliste. Por legalisja gjithmonë në një shoqëri, një shoqëri të trazuar siç është kjo, mbisundon ajo që është legjitime dhe ajo legalje spostohet. Andaj gjithmonë kam thënë dhe do të vazhdoj të them. Kjo zgjidhje kërkon zgjedhje e cila do të jetë me një farë protektorati ndërkombëtar, i cili tani më Maqedonia ne duhet ta pranojmë pavarësisht që klasat politike nuk e pranojnë. Maqedonia është protektorat ndërkombëtar. Natyrisht nuk shohim ushtar të NATO-s këtu, por ka protektorat civil dhe administrativ, i cili këtë vend do të aqojë në zgjedhje të cilat nuk është e rëndësishme ato mbajnë në datën që është caktuar, sepse këtu institucionit e shtetit moti ko kanë humbur kredibilitetin e tyre. Dhe ne nuk mund të thirrim një institucione kur të institucione janë të kapura dhe funksionojnë me konceptin politik. Andaj kjo zgjidhje nuk bëhet atë që e thash në fillim, vetëm me duke u thirrur në normat kushtetuese juridike, sepse kushtetuta
këtu moti ko ka vdekur, s'ka kushtetut këtij shteti. Përveç asaj, nuk është puna që vetëm legjitimitetin e kanë humbur, po veprimet të cilat bohen janë paturpësisht jo legale. Paturpësisht jo legale në kuptimin e asaj që thehen ligjet në mënyrën më të hapur të mundshme, siç e ishte rasti me presidentin. Edhe ligjet morale, edhe ligjet politike, edhe ligjet juridike. Edhe ligjet e vendit, domethënë që ekzistojnë duke përfshirë kushtetutën dhe ligjet të gjitha vendime tjera normale dhe oficiale të shtetit, thehen siç e thash në mënyrë të paturpshme nga institucionet më të larta. Në atë kohë, domethënë është me të vërtetë një krizë e madhe në të gjitha aspektet. Eurokomisari për zgjerim Johannes Hahn shkoi edhe një hap para dhe paralajmëroi se po të mbahen dhe zgjedhet ajo qeveri do të jetë jo kredibile dhe jo meritore. Po prapë politikë bërja në Maqedoni është e shurdhët edhe ndaj këtyre mesajë. Shkurë do të jemë të javë mundësi i profesorit të ndiruar. Ky mesajë, unë të pak të në kam lexuar që është adresuar drejt për së drejt vëmëro të pëmënes. Sepse derim tani, partneri shqiptar në koalicion, nuk ka thënë që i do të marë pjesë në këto zgjedhje, nëse Bashkimi Evropian nuk i pranon si të tilla dhe të ato do të jenë të kontestuara. Kjo është pjesa e mirë e politikës shqiptare. Dhe pjesa ende më e mirë e kësaj është që dia po një dy ditë më përpara, nëse nuk gabohem, edhe opozita shqiptare deklaroi publikisht që do të marrin pjesë në zgjedhje vetëm në momentin kur faktori amerikan dhe europian do të thonë, do të konstatojnë që ka hapësirë për të mbarë zgjedhje. Që do të thotë në këtë aspekt shqiptarët si pjesë përbërëse e kësaj shoqërie shtetit janë shumë konform vlerave euroatlantike. Dhe unë uroj që ta mbajnë këtë tempo, që në fund në bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar të arrijnë deri tek një zgjidhje, sepse unë kam përshtypjen që VMRO DPMNE nuk do zgjidhje. Nuk do zgjidhje. Dëshiron që me çdo kusht të mbetet në pozicionet që është. Dhe kjo krijon edhe tensionet e tjera. Profesor, a mendoni se edhe në blokun politik shqiptar duhen të jenë më decid dhe më të hapur dhe më transparent kursa i përket pjesëmarrjes në zgjedhjet e 5 qershorit? Kur dihet se në taborin politik Maqedonas janë punë të kristalta, VMRO është pro, LSDM është kundër. A duhet edhe tona të jenë, përmendi pak edhe profesori që duhet të plotësojnë një minimum disa kushte për të marrë pjesë në ato zgjedhje? Unë nuk pajtojmë atë që tha profesori Meri, se vetëm LSDM-ja edhe VMRO-ja janë fajtuar, kurse faktori politik shqiptar ka qenë shumë konstruktiv. Faktori politik shqiptar, sidomos BDI, ka qenë një, ashtu të themi, një zënës të përbesniki, një mësuesi të keqë, si që ka qenë Gruevski, dhe me thamë. Edhe krejt punët e këqija që i ka bërë VMRO-ja i ka bërë duke pat një... Po, profesor, foli për momentin aktuar se qëndrimin e... Jo, për bërë i ka bërë, do me thonë, duke pat një bashkëpuntor ashtu te për të ndëgjueshëm edhe te për naiv, do me thonë. Që çdo projekt që ajo e ka iniciuar, kjo ka qenë sponsorizues, apo ka qenë bashkëpjesmarës, ose ka qenë heshtake, do me thonë, një forforme... Ajo i ka mundësuar që vazhdimisht prej një gabimi të shkohet në gabimet e tjera. Dhe në këtë mënyrë ata janë bashkëveprimtar, edhe bashkëudhëtar, domethënë edhe bashkëmisionar, si ti quaj. Domethënë edhe natyrisht edhe çmimin e asaj faturës e kemi paguajt ne më së tepërmi, domethënë komunat si Tetova, si Dibra, si Kërçova, si Gosivari, që nuk ka pat investime dhe ata para kanë ardhur këtu, janë betonizuar, domethënë. Edhe mënyra si është nda buxheti, do me thamë. Krejta ta një forforme kanë qenë ai raporti, si që thot Hegeli, raporti zotnis edhe i shërbetorit besnik, do me thamë, që asë një herë që e ka prish zotnis atë planet e veta. Edhe natyrisht i ka sponsorizuar qalamet e ti. Edhe ajo në ka sjellë sot neve që të vim me një situatë tash, edhe në fund përsëri, ne do të jemi ata të cilët do t'i paguajmë faturat, sepse ata kanë agjendat e vete, kanë institucionet e veta, kanë administratën, kanë gjanat, kanë kontrollojnë, do me thonë, të hyrat, të ardhurat, punësimet, andej, ne përsëri do t'jemi ata të cilët një farforme. Në rregull, profesor, po prej daljes e krizës në sipërfaqe, si e vlerësoni veprimin dhe funksionimin e opozitës shqiptare? Ka luajtur rolin e duhur? Ajo nuk ka agjendë, domethënë. Ajo vrapon sot këndej gjathës, nesër majtës. Sot shkon te Zaevi, nesër bëhet pishmon, shkon këndej, domethënë te miku i vjetër. Ata nuk kanë ndonjë strategji veprimi, domethënë. Ata tash
duke i shtrënguar kriza prej një gabimi, bëjnë gabime tjera, edhe më të jetë do të bëjnë gabime, sepse ata prej shtatori janë marrë me shtabet, formimin e shtabeve nuk janë qeveri, janë parlament, nuk kanë punuar. Fillimin e fushatës e fushatën prej muajt shtatore kanë filluar, do me thonë, ajo është që ata të punojnë për xhami, të punojnë për bashki lokale, të fitojnë zgjedhje, do me thonë, 11 herë. Mirë po, punë në qeveri, në parlament, kërkon që lufta politike të bëhet atje, do me thonë, në institucione, ku janë paret, ku janë punësimet, ku janë projektet, ku janë, ku bëhet jeta e njerëzve dhe ku planifikohet e ardhme e shoqërisë, do me thonë. E jo në për bashki lokale, atje ku fitohen votat, do me thonë. Sepse, vetë ideologjia, do me thonë, që vazhdimisht edhe VMRO, edhe BDI të jenë në pushtet, ajo është një term, një nocion pak fashizoid, pak komunist, do me thonë, që vazhdimisht ta kemi pushtetin. Sali Berisha 23 vite ishte në... Po, pra nda janë zgjedhjet dhe ku mund të bëhet edhe ndrimi... 23 donde edhe një mandat. Edhe këta duan edhe një mandat, do me thonë, gjë që një farforme vim në një situatë ku këta u intereson vetëm pushtetin, nuk u intereson, do me thonë, se qëfar prodhon ai pushtet, si e përsepton populatat e edhe një farforme qëfar rjedhimesh ka ajo diktatura, ashtu ka qenë. Zonja Arifi dhe në gjithë, po, profesor Deshi, jo vetëm ta plotësh kuptimisht në demokraci, e cila as mua as më pëlqen, edhe kam plot kritika ndaj saj, por do të citoj Churchill, në thotë, demokracia është një sistem, jo edhe aq i mirë, me shumë të meta, po çështja është që njerëzimi ende nuk ka gjetur një më të mirë. E ky sistem i demokracisë këtu përfaqëson dhe rrjedhimisht jep pushtet atyre që fitojnë me shumicë. Në rastin konkret, unë jam dakord me profesorin e nderuar që VMRO-ja ka bërë krime të rënda. BDI-ja ka bërë gjërat që s'është dashur të bëj. Unë e kam thënë dhe vazhdoj ta them. Shqiptarët kanë 10 vite të humbura në pushtet me VMRO-DPMNE. Por ama ato kanë një thirrje që është legale dhe legjitime. Është mirë që VMRO-ja t'i humbë zgjedhjet, por duhet t'i humbë zgjedhjet, e jo t'ja marrësh në revolucion. Sepse atër fut qytetarët në gjendje, fut etnit në luftë me njëra tjetër. Edhe BDI-ja. Mund, e si sekond, ta mbaroj, të lutem. Unë të dëshiroj aty. Si shkojnë zgjedhje pa u pastru punë pushtetit. Po prit pak ta mbaroj mendimin. Prit ta mbaroj mendimin. Pastaj nuk mund BDI-ja nuk mund t'ja marrësh pushtetin përderisa ka legalitetin dhe legjitimitetin e shqiptarëve. Tani, me këto përgjimet, sa janë të drejta ato, nuk janë të drejta, duhet në proces legal të prokurorisë të verifikohet. Por, në demokraci është kjo. Mund më s'ta pëlqej fare. Mua dhe profesorit si pakic, që ta supozojmë që se kemi votuar BDI, kemi votuar komplet një parti tjetër. Por në demokraci, pushtetin dhe qeverisjen e marrin shumica. Na pëlqen apo s'na pëlqen kjo neve? Kaq, le ta marr LSDM-ja nga VMRO-ja me proces legal legjitim të zgjedhjeve, të cilat për gjithë ne bashkarisht jemi, pastrohet listat, ke zgjedhja të rregullta, dhe në fund të marr legitimitetin e pushtetit, VMRO-ja le shkojnë opozitë. Le ta bëjnë edhe partitë opozitare shqiptare tek shqiptarët. Le shkojë edhe BDI-ja në opozitë, por kjo të jetë një mekanizëm legjitim dhe legal, transparent, në cilën qytetari vendos, nuk mund të vendosim ne me vullnetin tonë, se unë jam profesor ose ti gazetar. Ky është koncepti i demokracisë. Na pëlqen apo s'na pëlqen? Dhe duhet me u pajtuar me këtë. Zonja Arifi, dhe derisa ishte hamendja se do të kemi apo jo zgjedhje të parakohshme parlamentare, në skenë ashtu në mënyrë triumfale doli presidenti Ivanov me një vendim për abolim i cili si në vend po ashtu edhe jashtë asi në reagimet shumëta. Çfarë shkelje bëri presidenti? Presidenti, do me thëmë, bëri shkeli eklatante të ligjit, mës pari, por edhe të gjitha institucioneve normale të një të drejte penale që duhet funksionoj në një shtetë demokratik. Presidenti në vend që të figuronte, do me thëmë, si ajo figura që të zgjidhte krizën ose të paktën do të mundohoj që këtë të bënte, ai e futi vendin në një kriz edhe më të thellë duke i bërë një shërbim shumë të math pushtetarve, dhe me thënë atyre që e mbajnë pushtetin partis, veçë nërish pas partis majoritare në pushtet. Dhe me këtë vendim të ti, a i njërë mësë pari shkoj kunder edhe vetë nenit ku a i e bazoj vendimin,
shkoj kundër të drejtës së ti për të dhënë falje për shkak se keq përdori këtë të drejtë. Institucioni i faljes është një institucion shumë i rëndësishëm në të drejtën penale, por është një institucion i cili jepet vetëm dhe vetëm me përjashtim. Presidenti vendosi që atë institucion ta keq përdor në kuadër të ingerencave të tij dhe ashtu të kufizuara që i ka dhe ta keq përdor në kuptimin e asaj që ta bëj si një rregull mos dënimin e krimeve më të rënda të personave që kishin kryer dhe të cilët kishin futur vendin në këtë krizë të cilën ne e përjetojmë. Domethënë është një vepër aq e rëndë penale, falja së cilës as pak nuk e zgjedh problemin, por përkundrazi krijon probleme të reja, të cilat edhe gjatë kohën nuk do zgjidhen, derisa nuk gjendet një zgjidhje juridike. Ka shumë probleme dhe shumë neni që ai ka shkelur, por në përgjithësi tash unë do ta kisha veçuar këtë formën absolutiste të qasjes ndaj institucionit të faljes, ku ai u sol si ndonjë monark absolut i viteve, domethënë i shekujve të kaluar, dhe ku faktikisht e kishte përdorur të drejtën e tij që edhe në ato kohra nuk ka ndodhur, domethënë edhe në kohrat e monarkive më absolute nuk ka ndodhur që shefi i shtetit të veprojë në këtë mënyrë. Kështu që kjo është një precedan edhe në rajon dhe nuk është i rastishëm ky reagim kaq i madh, jo vetëm i faktorit ndërkombëtar, por dhe i qytetarëve që janë rrugëve çdo ditë dhe të cilët protestojnë më së pari kundër këtij vendimi të presidentit, për shkak se është një vendim i paparë dhe i papranueshëm, pikëspari në aspektin juridik dhe pastaj edhe në të gjitha aspektet tjera, po ai më së pari është vendim juridik dhe si i tillë duhet të analizohet. Profesor, edhe pas daljes para publikut, edhe pas reagimeve të shumta dhe sipas informacioneve edhe gjatë orëve të mbrëmjes së sontme, tek presidenti është ambasadori i SHBA-ve James Bailey dhe ambasadori i BE-s Orav për ta zhbindur, të themi, presidentin dhe për tërheqjen e këtij vendimi, por deri në këto momente ai nuk lëshon pe. Sa ky vendim ndihmoi në zgjidhjen e krizës, se ne në fakt në realitet po shohim që edhe ka thelluar duke patur parasysh siç përmendi dhe profesori Shabesa, edhe shkak i protestave të organizimit ishte mu vendimi i presidentit. Tani zoti Ivanov, unë nuk i them president, sepse s'është imi, nuk e kam votuar dhe unë do të drejtohem me zotin Ivanov. Zoti Ivanov duhet të jetë zgjidhja e problemit. Ndërkohë ai u bë vetë problemi. Tani njeriu i cili duhet të zgjidhë problemin, ai u shëndrua në problem. Edhe u problua të shëndë problem më të madh. Tani vetëm një shpëtim, tani nuk është për problemi lëkura e tij personale, sepse dihet moti ko që ai njeri politikisht e ka humbur udhën në obor. Vetë fakti që ka 3-4 vjet që i vetëm në vizitë që e ka pas për 4 vjet të fundit ka qenë një rus i dehur, që hyri atje dhe bëri hallakam në rezidencën e tij. Është njeriu më tragjik dhe më komik si president në gjithë botën. Pikërisht për atë që përfaqëson dhe mënyrën se si është zgjedhur. Tani po dalin në shesh që dhe mënyra si është zgjedhur ajo është jo legjitime. Dhe ai më nuk është problem, ai nuk është pjesë e një çështje që mund të zgjidhë një problem. Ai është vetë problemi që kërkon zgjidhje. Andaj unë këtë frymë shoh vizitën e zotit Orav dhe veçanërisht James Bailey në rezidencën e tij. Sepse pas kësaj që tha profesoresha e nderuar, që ka bërë shkelje flagrante të normave juridike, ai ka bërë shkelje flagrante të normave etike. Nuk mund të veprosh në këtë mënyrë në një shoqëri e cila pretendon të jetë normale, edhe pse ne e dim shumë moti ko, unë kam thënë edhe publikisht që ne jemi shoqëri e smur. Dhe në një shoqëri anormale është e vështirë të flasësh me gjuhë normale, sepse vetë shoqëria, tërësia të bën edhe ty anormal ose duhet të izolohesh. Por Ivanovi është problem i kësaj shoqërie, i cili kërkon zgjidhje. Dhe këtë zgjidhje mund të japë vetëm faktori ndërkombëtar. Ana juridike këtu nuk ndihmon shumë. Sepse moti ko institucionet e këtij sistemi, duke filluar nga gjykata kushtetuese që është elementi më superior i vertikalës kushtetuese ose asaj normative konstitucionale, tani më ka humbur kredibilitetin e saj me vendimet që ka marrë pikërisht pro ndryshimeve kushtetuese që i jep një ingerenca zotit Ivanov. Andaj ai është vetë problemi, nuk mund të jetë zgjidhja e problemit. Duke pasur parasysh të gjitha këto vlerësime, ka rrugdalje, mund presidenti të amnestohet nga një vendim i tillë i marrë?
Kjo është më tepër është një aspekt juridik, do të thotë Besa do ta shpjegonte më mirë. Mirë po, tash unë gjesa kemi lexu, do të thonë profesori Komboski dhe profesor të tjerë. Ata i japim disa sugjerime se konventat europiane, të cilët në mungesë të ligjeve të caktuara, të cilët do të mundshin që një farë forme të anulonin këtë vendim, të thirrështe në konventat europiane për të drejtat e njeriut, me të cilët do të anulohej ky vendim. Mirë, tash ato efekte shoqërore të këtij vendimi, të këtij abolimi apo amnistisë, si ta quajmë, janë jashtëzakonisht të rënda, domethënë, sepse natyrisht presidenti si një baba i kombit do të ishte një mbulesë jashtëzakonisht e mirë në kushte kur ja partitë politike nuk mund të merren vesh. Dhe një president i mençëm do të ishte ai, ajo kupolë, ajo mbulesë i cili e cila do t'i mblidhte dhe do të gjente një zgjidhje, domethënë. Mirë, po këtu tash jo vetëm se presidenti ka ra prej provimit, po ka ra edhe duhet publikisht të japin edhe dorëheqje dhe këshilltare që i ka presidenti, se ne e dim nga praktika shoqërore se një Jelçin për shembull rinte vazhdimisht ashtu në gjendje të alkoolizuar, në gjendje ashtu stresi, mirë po i kishte këshilltarët e mirë dhe ata e mbulonin. Këtu tash kemi dy dështime, një e presidentit, tjetra e ashtu të themi e këshilltarëve të tij, e treta se edhe presidenti është partizuar, dhe me thonë që nuk duhet të ndodhë në një shoqëri të shëndosh, në një shoqëri normale. Zonja Rifi, kishte disa iniciativa për impeachment për presidentin Ivano, ku ato u heshtën, u thanë që nuk ka bazë ligjore, a u shfrytëzuan të gjitha burimet juridike dhe ligjore për të kërkuar një dënim apo për atë vepër hapë që ndërmori presidenti Ivano? Nuk është rastësishme, do me thënë edhe njërë deja të themë që pikërisht presidenti e ka marrë këtë, do me thënë me gjithat e ka atë funksion që është shefi shtetit, do me thënë, e ka marrë këtë vendim dhe në gjithatë, si them, mozaikun e ngjarjeve, kjo ishte guri i fundit i cili u vendos. Për shkak se unë disa herë kam theksuar që e gjitha ajo që ka ndodhur në Maqedoni në institucionet shtetërore deri tani ka qenë një formë shumë e organizuar e ecjes përpara të kësaj politike të qeverisjes deri tani. Dhe falja e presidentit ishte pjesë e asaj. Për shkak se u shfrytëzua pozita e tij, për shkak se është shumë e rënd juridikisht që pastaj një vendim i tillë të tërhiqet, e para, dhe dyta është përsëri shumë e rënd juridikisht në këto kushte që i kemi me parlamentin e shpërndar, i cili vazhdon të ketë mandat, por refuzon që të mblidhet dhe të diskutoj këtë punën e impeachmentit. Dhe me thënë, është shumë e vështirë juridikisht tani që presidentit mbaj që fardo loj përgjithsie, përvec se përgjithsis morale, për atë që ka bërë. Për sa i përket vendimit dhe tërheqjes së tij, unë do të kisha dashur ta trajtoj pak kësaj të aspektin juridik. Ky nuk është një vendim i thjesht falje, domethënë është një vendim për falje pa procedurë paraprake. I bazuar në një nen i cili ekzistonte përpara në ligj, mirëpo me ndryshimet e vitit 2009 u hoq. Dhe pastaj në momentin kur gjykata kushtetuese e shpalli si kundër kushtetues ligjin e 2009-s, ai e hoqi atë si kundër kushtetues, mirëpo nuk mund ta kthej pas normën e cila një herë është fshirë. Domethënë këtë mund ta bëj vetëm parlamenti, kështu që baza juridike e vendimit nuk është e kontestueshme, por nuk ekziston. Dhe kjo i bën të gjitha ato vendime që të jenë të pavlefshme. E tani, ka diçka tjetër që shfrytëzohet këtu, që faktikisht instituti i faljes, por edhe i amnestis, janë institutet të cilat nuk revokohen pasi jepen. Dhe po ashtu janë institutet të cilat personave që u jepen nuk mund t'i refuzojnë të njëjtat. E kuptoni, në juridikisht janë ashtu. Po, në rasin toni refuzua, po të uaj. Po, mi po janë të pavlefshme edhe refuzimet. E tani, ajo që thot për shembull profesor Kambovski që se ka shumë për atyre 57 njërzve që u falen me këtë proces, të cilët nuk janë të kënaqur me këtë, do me thëmë përshkak se të falë është dikë që është ende në proces, është, do me thëmë, mund tjetë pranimi fajt, po mund mos jetë pranimi fajt, po gjithmonë do të bjerë dyshimin mbi atë person se ndoshta ka qenë i fajshëm. Do me thënë që asë njëherë gjithmonë e dim se një vendim i plotfuqishëm gjyqësor vërteton se jemi të fajshëm ose jo. Ajo kuptohet si a falë më shkojë në burg. Ashtu. E tani ka, është kjo problemi tjetër me konfiskimin e pasuris, që prokuroria speciale tha që me gjitha te procedurat e konfiskimit do të vazhdojnë, dhe prandaj profesor Kamboski dhe të tjerë thonë që ky vendim duhet të shpallet
diskutabil në bazë të Konventës Evropiane të të drejtave të njeriu, dhe neni 6 i cili garanton të drejtën për gjykim fair dhe të pa anshëm. Mirë po, unë kam probleme dhe me atë mendim për shkak se në bazë të asaj do të mundej, do me thënë në qoftë se do të kishte ekzistuar një vullneti mjaftueshëm juridik për të bërë një gjë të tillë, do të mundej të zgjidhet në ndonjë farë mënyre tërheqje a këtij vendimi, vetëm për ata persona që nuk janë të kënaqur me vendimin për falje. Por çfarë bëjmë me gjithë ata persona të cilët nuk kanë problem me vendimin me falje? A është kjo domethënë zgjidhja juridike e cila kërkohet? Prandaj, sipas meje dhe mendimit tim, domethënë, i cili ndahet edhe nga shumë juristë të tjerë të këtij vendi, i vetmi shpëtim është që këto vendime të trajtohen si nule. Dhe nëse ka nevojë edhe të ketë një padëgjueshmëri institucionale ndaj këtyre vendimeve, që tregonte një pjekuri të institucioneve që normal nuk e kanë, por në të paktën një gjë të tillë e pres nga prokuroria speciale, që thjesht i injoroi ato dhe të vazhdoi më tepër për shkak se zgjidhje tjetër juridike nuk ka për atë. E dëgjova me shumë kujdes pikërisht anën juridike dhe tani kam përshtypjen konstatimin që e dash pak më parë, që zoti Ivanov nuk është zgjidhja e problemit, por është vetë problemi që kërkon zgjidhje. Është edhe kështu edhe juridikisht? Kaç. Domethënë, ai është problemi i cili kërkon zgjidhje, jo personi i cili mund të na jasë zgjidhje problemi. Profesor, sa jemi këtu vetëm bëhet edhe për ndonjë drejtë selektive, vetëm e përdorur se gjatë ditës së sotme kemi një peticion që ka filluar në shkrimin një peticioni prej të burgosurve në të gjitha burgjet e Maqedonisë, të cilët kërkojnë nga presidenti Ivanov. Po sigurisht që është një drejtësi selektive. Sa ata kanë bërë thonë krim edhe më të vogël se ata. Sigurisht, domethënë, është kjo situata, është kjo situata që ne gjithmonë në të drejtën penale kur i shpjegojmë këto gjëra të kriminalitetit dhe veçanërisht të kriminalitetit ekonomik dhe korrupsionit. E themi këtej që faktikisht këto janë format të kriminalitetit më të rënda që ekzistojnë në shoqëri. Për shkak se pasojat janë shumë të rënda, mirë po janë abstrakte. Viktima e këtyre krimeve nuk është gjithmonë një viktim konkrete e shoqëria si tërsi. Por gjithmonë këto krime kryhen nga njerëz me funksione të larta dhe ne kemi në shkencë ekziston një koncept i veçantë për ato, quhet kriminaliteti i jakës së bardhë, që nënkupton funksionarët e lartë shtetëror dhe thuhet se pasojat e atij kriminaliteti shumë vonë vinë në shprehje dhe gjithmonë nuk vinë fare ose njerëzit nuk i bartin pasojat juridike të veprave penale që bëhen. Dhe kështu krijojmë, domethënë, situata ku njerëzit dënohen për gjëra triviale, domethënë për shitje të ndonjë barishte je në treg ose diçka të tillë, gjobiten ose dënohen me dënime penale, ndërsa faktikisht ata që janë përgjegjësit kryesor të mos funksionimit të shoqërisë që bartin përgjegjësi të rënda, shpëtojnë pa u dënuar qoftë edhe me një falje të paqen presidencial. Dhe profesor, kjo pak kënaqësi nga vendimi i presidentit Ivanov për abolim rezultoi me daljen e qytetarëve në rrugë për të protestuar. Ato fillimisht, tani më është dita e 6, apo po thuaj se në një javë hymë në ditën e protestave, kuptohet ndonjëherë ato kanë qenë të dhunshme, ka pas edhe incidente, kanë qenë edhe të qeta. A do të arrije diçka me këto protesta? A mund këto të gjbindin presidentin Ivanov për të tërhequr vendimin? Ne mund vetëm të dëshirojmë nga pozicionit tona që kemi, ta quajmë publike, dhe gjërat të mbesin të kanalizuara, sepse të kontrolluara nuk tani nuk janë më, po të kanalizuara drejt një proteste e cila do ta quajmë ende protest jo e dhunshme. Por nëse gjërat mbeten në këtë status quo që janë dhe pozicionet mbeten në këtë pozicione politike, etnike, partiake, të cilat janë, atëherë unë nuk mund të jem më optimist, duke njohur strukturën dhe mënyrën e veprimit të fenomeneve shoqërore të një shoqërie edhe më të komplikuar se siç është në Republikën e Maqedonisë në aspektin etnik, dhe gjërat mund të ikin shumë lehtë nga kontrolli, dhe këtu, do ta them tamam, kështu si duhet definuar, mund të jemi shumë afër një lufte qytetare. Dhe ajo mund të filloj në mes një etnie, në rastin konkret palës Maqedonase, mbi baza jo ideore, po mbi baza ideologike. Dhe kjo klith, kjo angazhim, aq i zhurmë shumë ta që uaj, që nuk është tipar i diplomacisë veçanisht amerikane, vjen si rezultat pikri i këti koncepti, kësaj frige, se kjo shoqëri është buzë greminës për mjafton një incident
të ndodh, 2-3, dhe ajo pastaj të përshkallëzohet, sepse mekanizmi policor i kontrollimit të këtyre dyndjeve të mëdha shoqërore, është e pamundur të kontrolloj sistemi policor. Mund të bëj vetëm vetë kontrolli i qytetarëve. A ditam ditës vetë kontrolli i qytetarëve humbet, humbet durimi, humbet besimi në një të ardhme. Andaj përsëri e them atë që thashë në fillim që faktori ndërkombëtar, veçanërisht ai amerikan, duhet të jetë shumë më i vendosur për ta hequr këtë vend nga kjo krizë, nga kjo katraur, nga kjo anarki që e ka kapluar. Dua të them një gjë, ndoshta më shumë për opinionin. Duhet të jemi të sinqertë. Kjo që po ndodh në Maqedoni, që tani po rrezikon jo vetëm qytetarët brenda, por edhe rajonin. Një pjesë e fajit, mos them e madhe apo e vogël, por një pjesë e fajit i takon edhe diplomacisë europiane, veçanërisht europiane. Për arsye se ata, sistemi i tyre, me tolerimin që i ka bërë 10 vitet e fundit, etnonacionalizmit të shfrenuar të VMRO-DPMNE-s, e ka sjell këtë shoqëri në këtë gjendje. Dhe tani kur kriza mund të përshkallëzoj, ato duan të sillin gjërat në normalitet. A është e mundur? Unë jam shumë skeptik që është e mundur, nëse nuk ndërhyjet me një vendosmëri shumë të fuqishme, qoftë edhe ajo tjetër edhe ushtarake. Profesor, këtu para se gjitha që u drejtojmë si sociolog dhe rjedhave, fillimisht në protestat, po thuaj se etnikisht ishin të pastërsa, ishin pjesëtar të etnisë maqedonase, por atyre ditëve të fundit ju ngjit edhe një pjesë e etnisë shqiptare. A mund të e gjithë kësi që thotë dhe profesori të mbajt në kontrol dhe a mund të eskaloj situata? U me nëjë se qytetarë gjënë të vetëdishëm se anarkia nuk shpije askundë. Thotë edhe ndonjëherë mund të ketë teror, shtetëror, mirë po terori, edhe kur është shtetëror, ai është i kontrolluar. Anarkia është më e keqe e të gjithë të këqijeve. Thonë sepse atëherë vim në situatë kur nuk funksionojnë institucionet edhe mund të ndodhë çdo gjë, thonë kur vim në atë thënjën e vjetër se njeriu për njeriu mbohet ujë, domethënë. Më falë, nuk duhet të ndërprezë veç të ndihmoj. Nëse është kështu, a kështu është, si shtoni ju. Cili institucion normalisht funksionon në Maqedoni, në këto vitet e muajt e fundit, post policisë? A thuaj, gjykata, parlamenti, qeveria, çfarë funksionon? Po ne jemi në anarki totale. Vetë një gjë që funksionon në Maqedoni është sistemi policor. Këtë e unë ndjenë çdo ditë, ndjenë edhe ti, ndjenë edhe qytetar. Andaj frika është më e madhe nga një anarki e cila mund të përshkallëzoj në dhunë. Nuk kemi anarki sepse një farë forme institucionet i mban qytetarët, rendin e mban qytetarët. Do të thonë nuk kemi pat ja deri më tani viktima, nuk kemi pat të lënduar, nuk kemi pat përplasje, meqense kemi ja një në anën kemi 10.000, në anën tjetër kemi 15.000. Kështu në Shkup që mblidhen. Mirë po policia po, protestat filluan edhe në qytete të tjera, ka në Shtip, në Veles, në Kumanov. Nuk ka patë incidente. Gjë që është pozitive. Po fiton në shtrirje, dita ditës po shtrihen protestat. Mirë po, tash përsëri atë që e përmendëm do të thotë ato jakat e bardha, elita e pushtetit, do të thonë meqense ajo që ka qenë prodhimi i shekullit 20 tash shumica e politikanëve ma nuk i mban jakat e bardha, i mban në ngjyra, do të thonë. Mbarët nga bota e cila është në trend. Gjë që lirohemi prej asaj anateme, do të thotë, edhe tash kemi të bëjmë atë që përsëri do të gjendet, unë mendoj se do të ketë një përzhinë të dytë, nëse nuk ka ndonjë aneks të kësaj të parës, edhe do të gjendet një zgjidhje, sepse kështu një farë forme tash e gjithë kjo bëhet që ajo garniture këtire pushtet mbajtësve, njerëzve që sillin votues prej pushtetit, do të thonë njerëzve që me aeroplan disa votonin atje në Venedik, pastaj vinin përsëri në Shkup, edhe që ndanin para, do të thonë, andaj kandej që të blejnë votë, tashmë nuk kanë ku ikin. Meqense gjithë kjo tollëvi bëhet që ato të shpëtojnë burgut. Edhe presidenti e bëni atë që e bëni, do të thonë, nëse mund t'i shpëtoj e kështu, unë mendoj se ka shpëtuar ma atë, mirë po, kumbonat bjen që ata ma të higjen prej pushtetit edhe mos vine edhe një herë gjithë, mos të fitojnë zjedhe edhe një herë. Zonja Arifi, protestuesit mbrëm këshin edhe kërkesa konkrete.
kanë disa ne që kanë kërkesa konkrete si kanë ndjekur. Dhe ato kanë të bëjnë para së gjithash me prononcimin e gjykatës kushtetuese për kushtetshmërinë e prokurorisë speciale, qeveri teknike, përfshirja e organizatave që protestuese në bisedime, sa këto janë, sa mbajnë dhe sa mund të realizohen në këtë situatë në të cilën gjendet Maqedonia. Ato janë kërkesat më reale që ekzistojnë, për shkak se në kjo situatë qytetarve ju është imponuar. Do me thënë, si ka thënë Thomas Jefferson në kuadër të, do me thënë, Amerikanëve dhe krejt atyre zgjedhjeve ndërkombëtare që ne i përmendim, ai ka thënë që në kohën kur padrejtësia bëhet ligj, rezistenca bëhet detyrim. Dhe kjo është ajo që ndodhen me qytetarët për shkak se në momentin kur i gjithë sistemi juridik, politik, ekonomik e kështu me radhë, është një sistem i paralizuar nga një lloj mafiokracisë i cili ekziston domethënë dhe funksionon në kuadër të shtetit, atëherë nuk ka zgjidhje tjetër për shkak se nuk është që nuk janë kërkuar zgjidhje tjera, një vjet e diçka kërkohen zgjidhje tjera juridike, institucionale, bile dhe ai faktor ndërkombëtar shumë mundësi dha që kjo të bëhet në mënyrë institucionale, por ja që shikojmë se nuk ekziston një vullnet i mirëfillt politik dhe juridik që gjërat zgjidhen në mënyrë institucionale. Kështu që tani për tani protestet janë në mjaft, do me thënë, të qeta, shumë të matura, dhe kjo gjë do të vazhdoj, dhe unë nuk mendoj se duhet ne pikrish për kësajt frigohemi, përshkak se është mirë kur ka një reagim të til të qytetarit, sepse këtë loj të katrahurës që ju e përmeni, vetëm protesta qytetare mund të ndaloj, dhe mund të, jo vetëm të bindë pushtetin, se pushteti, do me thënë, nuk bindet kolaj, po të jepet ajo përshtypja se ne nuk e kemi njësoj, dhe atë e kemi se cili prej nesh përgjegjësi si qytetar që të tregojmë se nuk e kemi njësoj dhe nuk jemi në gjendje që të legjitimojmë asnjërin prej këtyre veprimeve që ndodhin. Dhe këtu unë do të kisha dashur domethënë të ndërlidhem edhe në kuptimin e asaj se sa duhet presim prej faktorit ndërkombëtar ose a bën sa duhet faktori shqiptar në Maqedoni. Unë mendoj se nuk duhet gjithmonë të presim zgjedhjet nga jashtë na vijnë, ja protektorat ose të insistohet ndërkombëtarisht, zgjedhja është brenda dhe duhet vi nga brenda. Domethënë nëse secili qytetar presidentin e mençëm, po, në do të presidentit nuk garet zgjidhja. Domethënë është janë qytetarët ata që mbajnë sovranitetin. Ja, ashtu si jo, mirë po e ke presidentin gjithmonë e mençëm, atë zgjidhjet vijnë nga brenda, më kur edhe ajo nuk është jo, atë pa që të vinë prej. Jo, kur nga brenda e kam fjalën nga qytetarët, nga vetë ne. A jam e qartë? Domethënë ne kemi aty. Qytetarët nuk janë në parlament, qytetarët janë në rrugë. Rruga sjell probleme tjera. E po tash nëse frigohemi edhe pej rrugës, atëherë do rrim kështu edhe do presim dikush tjetër të na zgjidhë probleme. Profesor, në fillim kishte edhe kritika, kishte edhe kërkesa, kishte edhe apela që protestave të pashkangjiten edhe shqiptarët. Ja tani, Lëvizja për Reforma e Partisë Demokratike Shqiptare ka paralajmëruar për ditën e premte protestat e para, të cilat bën gjithsesi kuptohet me kërkesa krejtësisht tjera, jo të njëjta me këto, organizojnë protesta. Sa kjo do të ndihmon në zgjidhjen e krizës, apo mund edhe më tepër të ndërlikohet situata? Protesta për çka? Kush proteston, për çfarë proteston, kujt ja adreson protest? Nëse flisni konkretisht për PDSH-n. Po. Tani duket nga spektri politik shqiptar që ato janë të veçuar dhe është mirë, sepse çdo parti ka atë amblemën e vetë dhe ka atë strukturën, imazhin e vetë që ndërton. Por kujt i adresohen? Kundër kujt protestojnë? Çfarë kërkojnë? Të gjitha këto gjëra duhet të analizohen, të shihen dhe pastaj eventualisht të komentohen, sepse tani për tani ato vetëm protestojnë. Unë nuk e di platformën e tyre për çfarë protestojnë, por me këtë anarki, që unë vazhdoj ta quaj anarki sepse anarkia fillon aty ku institucionet e sistemit vertikal, në vertikal dhe horizontal, nuk funksionojnë. Pavarësisht motivi që i është. Tu tani motivi është politik dhe etnik kryesisht. Por ke paralizim total të institucioneve të sistemit. Duke filluar nga gjykata kushtetuese deri tek një gjykatë më e zakonshme që ekziston në Republikën e Maqedonisë. Unë jam plotësisht dakord me profesoreshën që një pjesë e madhe e zgjidhjeve duhet i kërkojmë ne mbrenda. Dhe jo gjithmonë të ankohemi se të huaj duhet në zgjidhje. Por kur ti tregon pa aftësi ekstreme si klasë politike për të gjetur një zgjidhje, atëhere ne të zakonshmi duhet të na mbrojë dikush. Sepse ju e shihni që ka vite me radhë, veçanërisht muajt e fundit,
që klasat politike të Maqedoninë nuk merren me problemet reale të qytetarëve, po merren me zgjidhjen e problemeve reale të tyre. Dhe kjo ka shumë dallim të madh. Edhe unë këtu kërkoj ndihmën e faktorit ndërkombëtar, sepse ata janë shkëputur moti kohë nga realiteti. Unë nuk jam i mendimit, nuk besoj që një protest duhet të zëvendësohet me një protest tjetër dhe se kjo zgjidhje e problemit. Po të shohim cilat janë kërkesat në këtë protest. Tani duket që të gjithë janë kundër të gjithëve. Deri tani shqiptarët ishin më të heshtur, nuk protestonin dhe ishin atë që thashë fillim të emisionit më konstruktiv sepse ishin pjesë e vendimarrjeve ndërkombëtare, qoftë aty amerikane apo europiane. Dhe dukesh në pamje që janë konstruktiv dhe jep një kontribut në zgjidhjen e problemit. Tani me këto protesta nuk më duket që është kjo status quo. Veç në një fjali. Kam dilemat e mija, jo për lëvizja për reforma PDSH, po në bazë të asaj çfarë mund të shohë në opinion. Nuk mund të flas me argumente konkrete, ndoshta s'mund të argumentoj këtë, por kam përshtypjen që këto partitë më të vogla opozitare janë bërë satelit të partisë opozitare Maqedonas e LSDM-s. Sepse opozita me opozitën. Ka logjikë. Jo, opozita shqiptare është PDSH-ja. Opozita, opozita legjë për të sa e përmban. Ajo është legale, ajo është opozitë legale. Opozita shkon me opozitën. Inercion është ajo. Opozitë jashtë parlamentare ka dy kategori, opozitë jashtë parlamentare dhe opozitë parlamentare. Opozitë parlamentare e shqiptarëve reprezentë në Maqedoni vazhdon të jetë Partia Demokratike Shqiptare. Që e tre partitë vogla. Si një sekond. Tre partitë e tjera janë parti opozitare shqiptare jashtë parlamentare. Dhe lidhja e flamurit që dikush e bën shqiptar me flamurin e partisë tjetër Maqedonas, mua më kujton vitet 44-45 të partizanëve. Ato janë qytetarë që e kanë lidhur. Fal. Atëherë egzofshin qytetarinë e tyre partizane. Jo, por mendoj, unë nuk besoj në platformën e tyre, sepse flamuri është për të mbrojtur dhe është identifikimi i kombit. Nuk mund të jetë lidhshmëri partijake ideologjike dikujt. A dikush atë që është kombëtare dhe identifikim nacional e lidh me atë çfarë është? Ku thuash se është partijaka? Jo, ato janë qytetarë. Ku janë qytetarë? Po flamuri, më fal, e ke parë protestat e djeshme dhe pardjeshme lidhshmërisë së partive opozitare jashtë parlamentare me LSDM-n? Ata janë bërë satelit të LSDM-s dhe këto gjithë qytet, gjithë qytetarët e kanë kuptuar. Okej, domethënë këtu desha të shtoj diçka se kam pak mendim ndryshe lidhur me këtë. Ta ndajmë edhe mendimin e profesoreshës, po nuk. Unë refuzoj të trajtoj ato si protesta të LSDM-s ose të opozitës. Ato janë protesta qytetare, të cilat burruan nga LSDM. Domethënë të cilat burruan nga plenumi studentor. Domethënë pra aty filluan. Edhe pastaj u ngritën në një lëvizje qytetare, që është ajo lëvizja protestoj, është një koalicion i gjerë i organizatave jo qeveritare që i organizon, dhe kanë pikë spari, do me thënë, atë aspektin qytetar. Dhe nuk është e vërtet që nuk ka pasur shqiptar prin fillim aty, ka pasur edhe përpara se opozita shqiptare që të bashkan gjitet. Do me thënë, nuk është diçka e papar që dalin shqiptarët në protesta qytetare, dhe ajo që në njëherë opozita tenton të bëj, është që të bashkan gjitet asaj proteste. A jam e qartë, për shkak se i pëlqen masiviteti i tyre. Do me thënë, flasim për numrat më dhaja, vëram, ishin 20.000, kështu me radhë, do me thënë, dhe duken, ato janë gjërat të dukme në qoftë se një ju merë pjesë në njërë në ato. Kështu që unë nuk kam asnjë problem me mbrojtjen e atij koncepti qytetar në përgjithësi, dhe për momentin, as pak, do me thënë, gjithë e kemi të qartë atë konceptin etnik që është shumë i rëndësishëm për ne, historikisht, dhe do të vazhdoj tjetë i rëndësishëm gjithmonë për ne. As pak nuk them që pozita e shqiptarëve është diçka e cila ka përfunduar ose ka shumë hapësirë për veprim aty. Mirë po në këtë rast mendoj se gjithmonë flitet për këtë që shqiptarët manipulohen ose keq përdoren nëse dalin në protesta. Për mendimin tim nuk do të thotë se nëse nuk dalin në protesta nuk janë të manipuluar ose të keq përdorur. Unë mendoj se me mos daljen në protesta ne e legjitimojmë këtë pushtet. Se cili qytetare legjitimon këtë pushtet pa asë një formë reagimin dhe i ti? A jam e qarë? Do me thënë, duke unisu prej kësaj, unë mendoj që ne këtu e kemi rastin si shqiptar, jo vetëm si shqiptar, po edhe si qytetar të tregojmë një përgjegjësi të lartë, do me thënë, qytetare, dhe një gatishmëri që ti kundërvihemi një pushteti jo legjitim, jo legal dhe jo moral në përgjegjësi. Dhe këtë
punë, këtë problem shqiptarë nuk e kam pasur asë njërë që ta bëjnë, shqiptarë janë të njohër se janë protestues, kam protestuar regjime shumë më të forta se sa ky, qërë është problemi tani, pse duhet hezitojmë? Do me thënë tani kjo është diçka që varet për se cilit për nesh, edhe aty duhet protestojmë si qytetar, edhe asë njërë mos ta harrojmë, do me thënë, momentin etnik, ajo nuk do të thotë se jemi bërë vlezër me Macedonasit ose me dikët tjetër. Ne jemi shqiptar, vazhdojmë të jemi shqiptar, mi po jemi kundër këti pushteti që e trajtojmë, jo legjitime dhe jo moral në përgjithësi. Kjo është mendimi. Sa, mund ta lidhim këtë të kronologjisë, jam plotësisht dakord në mendimin tënd, që ne duhet të furimojmë në këtë frymë që po promovon ti këtu. Por dilemat e mia janë duke analizuar dhe kujtuar të kaluar të gjithë këto protesta, të cilat në parim jam bashkarisht me ty, ndoshta edhe nesër të dal protestoj, qoftë ato vërtet janë qytetare. Por un kam dilemat e mia që ato nuk janë krejtësisht qytetare, dhe ato kanë një prapavi dhe kanë një peçë që ne nuk e shohim, sepse edhe ti edhe un jemi shumë të sinqertë për ta kuptuar këtë, se ka një lojë mbas që ata në fund të gjithë këta oje të qëtë do të shëndrohen pjesë përbërëse e një pushtetit të ardhshëm. Si ato që protestojnë, si ato që kundër protestojnë. Sepse kështu na ka mësuar ato 20 vitet e fundit Maqedoninë. Jo, është pashmërim për një praktikë. Atë shpresojmë që ka ndryshuar. Okej, ky optimizmi i ty më pëlqen. Okej, jam me ty, dakor. Dhe në minutat e fundit të emisionit, do mend se duhet të flasim për takimin e Vjenës. Profesor, pse bashkësia ndërkombëtare zgjodhi Vjenën si një vend neutral për të ulur katër liderët e katër partive më të mëdha të Maqedonisë? A do të thotë takimi i Vjenës se përfundimisht marrëveshja e Prishtinës nuk u realizua dhe a mund të presim ndonjë marrëveshje krejtësisht tjetër? Tani simbolikën e Vjenës nuk mund ta detektoj, nuk mund t'i jap përmbajtje pse në Vjenë, thon, por duke u nisur nga ambientin brenda këtu, mikro ta quaj, mikro në Maqedoni. Që nuk ekzistojnë dhe kushtet minimale. Këtu nuk ekzistojnë, praktikisht këtu ka vetëm zënë, ka grindje, sharje, fyre, dhe nuk ka një ambient, ja ka protesta, kundër protesta, ka shoqëria që është e friksuar për ardhmërinë e dytë, edhe me protesta dhe kundër, domethënë, jemi një shoqëri prap anarki, jemi në anarki totale, me sistem vlerash të rënuara, komplet. Dhe Vjena, ndoshta, nuk është rastisht e zgjedhur, po kundërim tani, do të shuaj që është rastisht e zgjedhur, se ka mund tjetë edhe Boni, ka mund tjetë edhe Roma, por e kanë zgjedhur Vjenë. Unë pres dhe uroj që në Vijen, njerëzve që kanë përgjithsinë morale, politike dhe juridike, këtë vend të taqojnë në drejtimin e duhur dhe mos të mendojnë për karierat e tyre politike apo të grupore, për të mendojnë për ato qytetarët që edhe protestojnë, edhe kundër protestojnë, dhe të mendojnë për të miren e shtetit, shoqërisë në përgjithsi, veçanërisht të mendojnë për ardhmërinë e këtij vendi. Unë mendoj që ky është momenti i fundit që kjo klasë politike të vetëdijsohet se toleranca, qoftë nga njëra palë apo tjetra, nuk do të ketë më. Se shihim në diplomaci, të paktën në teori, këtë e di saktësisht, që nuk ka vetëm debate dhe lutje dhe bindje për diçka, po ka edhe urdhra. Dhe unë mendoj që këto që do të shkojnë në Vijen, do të marrin urdhra. Dhe ato urdhra do t'i zbatojnë venda në mbrenda këtu në Maqedoni. Sepse në një moment kur ti këtë institucionet vertikale dhe horizontale, juridike dhe politike i ke rënuar, atëre vetë nga gjë të mbetet urdhri që do të vijen nga dikush që merë përgjithsin e zbatimit të atyre urdhrave. Edhe unë kështu e shoh Vijenën, e shoh një mundësi, por edhe aty nuk përfundojnë gjë tjetër. Me këto njerëz, veçanisht me VMRO DPMNE, e cila ka dëshmuar ekstremisht, që është parti tërësisht e papërgjeshme dhe jashtë çdo koncepti evropian. Unë kam dilemat e mia që edhe ky takim do të jetë i suksesshëm. Profesor Brukseli zyrtar tha se në Vjenë nuk do të ketë marrëveshje të re, por se ata do të japin nxitje, do ta mbështesin realizimin e pikë për pikë të marrëveshjes së Prishtinës. A do të thotë kjo se nga takimi i Vjenës mund të pritet eventualisht minimumi shtyerja e datës së mbajtjes së zgjedhjeve të parlamentare? Mirë, dhe ajo do të jetë një marrëveshje që marrëveshjet e deritashme të realizohen, do të thonë që ka kuptimin e vetë, bën gjëra të kuptimta, sepse pa ul liderët politik me një, ashtu të themi, mbulesë dhe një përkrahje ndërkombëtare, europiane dhe amerikane, me fuqit vetënake nuk janë zgjidhur problemet. Dhe
Zgjidhjet e problemit do të jenë poqëse ka një garancë, ashtu do themi, institucionale nga Unioni Evropian, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe me një stimulim, do të thotë poqëse bëhen të dëgjueshëm, dihet se ka edhe karota, do të thonë, ka edhe një farforme mbështetje financiare. Natyrisht se pse janë të fuqishëm ata? Ata janë të fuqishëm se mbrapa atyre vendimeve, mbrapa atyre shtyrjeve, mbrapa atyre përkrahjeve, vazhdimisht ka edhe injekcione të caktuara financiare, do të thonë. Ka pse të besojmë atyre njëra, shtu bëhen të besueshëm. Po që se nuk ka një mbështetje ekonomike, natyrisht se ata do të kishin humbur kredibilitetin besueshmërinë e tyre që moti. Mirë po natyrisht se edhe në aspektin ekonomik, Maqedonia është e mvarur sepse tregtinë më të madhe e bën me shtetet e Unionit Evropian, me Gjermaninë, me Anglinë. Edhe në aspektin financiar është e mvarur prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe natyrisht se kjo rrim pro europiane atlantike do të fitojë sepse këtu kemi një farforme dhe një koncept ashtu të themi një përballje njëjtësin malin e zi, domethënë. Ku kishim dy rima, opozita ishte, do me thëmë, pro-lingjes, pro-ruse, më sakt. Pro-ruse, të themi më sakt, kurse pozita ishte pro-perëndimore. Këtu është e njëjta përplasje, do me thëmë, që nuk delë në si përfaqe. Mirë po ato penjë që krehen, do me thëmë, krehen prej diku largë, do me thëmë, edhe... Ka mundësi të këputët penjë. Jo, jo, edhe kjo turma që delë këtu, do me thonë, është në ato vibracione shkon, do me thonë, o në lingje, o pro ruse, o pro amerikane, europiane, do me thonë. Zonja Arifi, a pritin do një hap konkret, do një levizje pozitive pas takimit të Vjenës? Unë të them të drejtën kam shumë dilema për shkak se partia më e madhe në pushtet ka treguar deri tani dhe ka dëshmuar që është një negociator shumë i fortë. Apo do me thëmë për shkak se si kur të mos ishin negociator shumë të fortë nuk do të kishim këtë situatë që e kemi sot, po do të kishim dhe ndërheqje në momentin e parë kur u paraqitën bombat si që bënë, do me thëmë një pushteti përgjithshëm si që pam rastin e Islandës ose rastet tjera tani me këtë punën e Panamas. Duke u nisur pra ati fakti, unë friksojmë se me gjithë këto që bëhen, nuk do të kisha menduar se do të mbesim vetëm të ato materialet dhe të mirat materialet që do të nxjerrim si pasojë asaj, po nuk do të kisha dashur që të shohim në një kompromis, them ashtu juridik në kuptimin e asaj të negocimit të fajit ose të negocimit të përgjegjësisë penale, domethënë sa më shumë që zgjatet një negocim i tillë, aq më pak përgjegjësi penale mbahet. Dhe kjo mua domethënë si një njerëz që merret me atë temë më shumë, më pengon për shkak se ne juristët duam të çojmë që njerëzit të dënohen për gjërat që kanë bërë. Dhe unë do të kisha rezervat e mia lidhur me atë dhe do të kisha dashur të shoh tek këto takime një insistim të mirë fillt, do me thënë që ato marveshje të realizohen ashtu si që janë, si që janë dhënë, dhe që përgjithësia të mbahet, do me thënë të jepet të vendosit një theksi veçanë me mbajtje në përgjithësis, për shkak se në qoftë se përgjithësin nuk mbahet për vepra të këti kalibri, ato rrezikojnë të përsëriten. E keni parasysh lufta e parë botërore nuk u dënua si duhet, ndodhi lufta e dytë botërore dhe është gjithmonë kështu në shoqërinë njerëzore. Ato vepra qofshin të falura ose në përgjithësi simbolike, nuk sosin punë. Do të thënë duhet të ketë një dëmnim të mirëfill që njerëzit ta dinë se kjo punë dënohet dhe që të ketë preventiv gjenerale në të ardhmen. Ne vetëm na mbetet shpresa se përfundimisht pas takimit të Vjenës të ketë një levizje pozitive dhe njërë përgjithmonë Maqedonia të fillon të ecë në binarët e dura dhe të ketë një perspektivë. Profesor të nderuar, mu më mbete dhe të më që faleminderoj për pjesëmarjen e sontme në argument. Faleminderit për ftesën. Shkues të nderuar, ndoqët emisionin debativ argument, pas pak qastësh mund të ndishni edicionin e dytë të lajmeve. Natën e mirë.